Edhe pse emigrimi ka kapur shifra shqetësuese për shqiptarët, kryeministri Edi Rama u shpreh se largimi të rinjve nuk është mëkat. Kreu i qeverisë ishte në Prenjas dhe Librasht kur foli për investimet e kryera në arsim. Që të largohen nga vendi dhe të shkojnë diku tjetër për të krijuar një perspektivë për vete dhe për të provuar një shans për vete. Por unë dua që edhe kur largohen të rinjtë shqiptar të kenë një zanat me vete, të jenë të armatosur me dije dhe me aftësi. Me kërkesën për një mandat të tretë, kryetari i Partisë Socialiste i kujton elektoratit se mbështetja ndaj kundërshtarëve do të thotë kthim pas, ndërsa me të vendi do ngjitet në një nivel tjetër. Apo do kthehemi mbrapa? Dhe do kthehemi mbrapa tek një histori e vjetër kur do filloi nga e para sulmi për të kapur vendet e punës ku janë e kus janë, për të vënë kushuritë e krushin, për të pushtuar dhe njërë nga e para plaçkën. Shqiprinë si plaçk dhe duan, zduan, gjitha ta që zduan, ka një ndryshim të madh mes nesh dhe atyre. Ata e duan Shqiprinë për pushtetin. Kur nuk kanë pushtetin, ata nuk lënë dy gur bashkë. Ashtu si dhe në takimet e tjera elektorale, edhe këtu kryeministri Rama premtoi për shpejtim të procesit të rindërtimit dhe të vaksinimit. Votën tuaj të 25 prill.